Krejt i qetë, insan s'mojnë, te e ke thonë qështu. Ajo ke për marrë fermerë, shok jam. E gatshme ke. Hajde moj. Hajde që është vendi kryefermeres. Se është kështu, ndryshe nga të tjerat, është VIP. Njerë veti, njerë veti a muj tash. Une e ardhshmja. Po. Po pra vendi kryefermeres. Jo, këtë javë ka Visi. Apliko javën tjetër. Aplikojnë edhe këtë javë të këshyrëm. Po jo, e Lea, le ta bëj. E kisha vazhdu, po edhe unë mi po kom qef edhe unë kur desh ta Jo, jo. s'ma lanë. Ah, po ne po e bëjmë kështu pra që ta bëjmë unanimisht që të gjithë ta provojnë një herë. Po Kupton? edhe unë me kom dosht, u bëj liri. Ma E futi po unë. qytet edhe desha me i fol, ten, ten, e kom velin e hol, Ej, ten, shëva. ten, e kom po qëtësim mol, ten, ten. Vdes për këta, Po vesh të bëftë. për kek. Zemër jena lidh, what a combo. E fshiva pak, ma ta fshi sa apet e kështë shtirë java. Do t'ja ngrejmë pak Farë mrekullie. temperaturën, ulim pak temperaturën asaj. Jep jave po është zotin, i fshis në... E kam lyp. Shine bright like a diamond. Ago, Edhe është ma prapë. të na bësh Që qik prime muzik. Del që ki me fshit fund. Moza shine bright like a diamond. Shko është një farë problem. Shine prime like a diamond. Moza, Shine ti prime. tundesh fort, ti O tundesh kafsh, fort, O kafsh, o Ti kafsh, o tundesh kafsh. fort mbi taka. Ty të pëlqen, ty të pëlqen, O, ty të femnok, pëlqen si çdo femër. Do zhgënjesh. Ah, ah, ah. Do zhgënjesh. Mbaj mend ç'a thotë Nuk kjo jam zhgënjy grua. asnjëherë në jetë Moza. Mbaj mend ç'a thotë kjo grua. Moza. A, si se njef të grua, si se njef, morizime akoma i bol. pa zhgënjyer, I jo. vjen rrotull 27 edhe vjet. s'kupton asgjë, morizime Mo bol. me mu. Të Se skuq të për bëj me boj, Çerçistopulli. Oh. Hi, mami. Hajde. Ku është kompiri? A ke folë edhe për kompirin? Tham do mblidhemi kur na mbyllim. Ta diskutojmë një herë bashkë e pastaj të flas me ato. Që të mos duket sikur se duket sikur e bëjnë kastile, më kupton, nuk dua duket ashtu se S'është dhe puna Nuk më kastile, se na intereson. po diskutojna për sende që... e kuptoj, po më kupton dhe mua Po, po, pse pa dua ta tjetër. diskutojmë? E po këtu, Qa diskutoni? Pëlqeni. Po shtrimi bile i donë të më thonë. Dona, do ja bësh Adit një nder? Na bish një akullore si Sara, se çka han Sara duhet dhe unë. Po, ani ti më shka dush, po mua do më ma prun jo. Po bura, i more që ato cigare? Gresa, shtroje poshtë, mos të jesh ashtu. Që mos të preki. Të jesh pastër. O, mi shtini i e thot as nuk e thosh. Mi shtini. Edhe kjo. Është për të dalë. Pistacchio sincero. Sa të bëjmë në shkëta, unë kaq di. Po ne nuk kemi Mos unë njerëz bote, s'kena pa botë me sy. Po blerina ki cigare? Kam këto me dredhje. A e ki qëtu? Po. Di ta bësh? Gëzuar Jo, është i nuk- lumtur nuk di ta bësh, nuk e pa provon. stres. Po më mbaj Është këtë. chill. Po ja kalon Po, për bukuri. Jo, është ideja, po desh Mes ta bëj, po më shoqërisë mbaj që pak vetëm akullore. flasin dhe nuk e lënë të pushojnë. Po ç'rëndësi ka kjo? Do thoni ju, kush ja jep të relaks? Kush e ka çuar atje? Pran pishinës, në Antalya, në mes të bukurive, të Turqisë, Bodrumit, e më tutje. Ata që e kanë bërë të mundur këtë janë vetëm Cosmos Tours. Mirë do ishte që ta shoqëroni dhe me një akullore nga Samontana, E di ku hajnë akulloret mia? pistacchio sincero. A e di ku hajnë akulloret mia? Hë? Ha, u rrëzova. O mirë. Te Somegu ku tjetër? Më fal. Atje janë çik të shtrirë, të shkrira. Në Antalya, në Antalya. Fal, s'po më fal. E do i kitë vesh dhe unë diçka më të Duhet të ulim temperaturën. Perfekt. Po, se... Do i ul pak temperaturën e frigoriferit. Po shoh që keni heq prizën e frigoriferit. Ah. Ose duhet ngritur pak temperaturën. Duhet ta provoni se kjo është yll. Po, me tost po e lash ta provoj në darkë. Mm. O, Gresa. Hmm. Kjo pjata nuk besoj se të duhet të vësh ndonjë gjë tjetër, kështu po vë këto mbeturinat. Hajt, more. Që mos i lëmë tokë. Oh, mos u nal. Mm. Me qa po kesh? Po i mimoz. Qysh je? Vallaj mirë po më duket vetja. Jam gjendje pak romantike. Po a di? Moza. A di si është uji? Jo, jam i plerat, po xhamat, më prit dhe i çik bjeri vapa se s'do... Mirë, okej. Po jo, duhet pastrosh edhe atë të barit. E pastrova më i hoqa gjithë gjërat. Po aty është gjithë kokra. Po kokrat janë shumë të bukura. Jo, jo, duhet ta pastrojmë. Edhe te ple, te këto të reja që kanë sjellë të akulloreve, më dëgjon? Po sa të mbaroj akulloren. Mbaroj, mbaroj. Këto të reja që kanë sjellë të akulloreve janë mbushur me plera, duhet marrësh një qese plerash të zezë. Ua, dhe to Dhe t'i hedhësh aty, po. Po Borës, nuk i jep ndonjë komandë, apo vetëm unë e kam? Edhe Borës, Bora po bën banjën. Po, e kuptova. Ka gjithë ditën aty. Sa më ka ardhur një klient këtu që është interesant, ma prishe gjithë punën. Dhe që të mos lodhesh shumë, këtyre gjitha koshave, futi një qese të zezë. Edhe ti pastaj nesër, thjesht merr qesen, s'ke nevojë të derdhësh koshin. Dy herë, po. E mendova. Ashtu bëja. E mendova se u habita që ishte direkt. Ja, shife Ola për shembull, ka bërë gjithë ditën pica. Po. Gjithë kanë punuar Dona, ka bërë mishin. Dhe krepat e gomarit. Blerina ka larë xhamat. O, ta gjuvan tu. Kam qenë në serë, kam larë xhamat, kam krehur gomarin. Do shkoj te Po them pulat. për punët e shtëpisë unë, se po flisnim për punët e A, më fal, më fal. Jo, se nuk kam gjurmuar lepurusha, kapito. Opa. Dhe me lepurushat jeni shumë brapa, s'e ke marrë akoma plusin, je minus. Tek Po, salla. Ja, sonte do flas prapë me Uli Simanen për ligjin e lepurushave si është. Jo, jo, ti zgjidhe për Kam përshtypjen që ata nuk duhet të ndiqen. Ua, moj mami, filloi porno këtu. Ça sireni, ça sireni. A do të kalosh ti këtu? Ti shumë e do zemër. Ja, do ulemi çik poshtë. Ej, po Getoari, e këndon këtë këngën? Se është djali i ziut. Ja. Edhe ai? Që i ka dhe i budall. O diversant. Ç'ke me mua? Je komplet si diversantët në filmat e vjetër. Pse, pse më ngacmon, unë s'e ngacmoj. Me mjekër, me syze. Pa ty Skënderbeun ke sipër? Që ka po. shumë, shumë e lezetshme që ka. O Moza, po ç'ke me mua, pse më ngacmon? Apo ngaqë s'ta var Adi, unë nuk e kuptoj. Ua, po deri tani këtu e kisha. Më la dhe një pusullë aty. Duhet shkoj të marr ca qese tash, më ka thënë Sara të laj këto xhamat dhe këtyre, po me ça lahen këto më dëgjoj. Xhamat e kujt? Romir, të frigoriferit. S'e kisha dëgjuar këtë që duhet lash xhama frigoriferit. Xhamat e frigoriferit? Ça si, sa është si pjell ajo mendja. Ti ke për të rregullu këtë beach Po pra barin. po, beach barin, po, thot laj dhe xhamat e frigoriferit tash i na gjeti. Unë i kam bezdi dhe ato kimikatet, i kam shumë bezdi. Po pse sistem, nuk sistemon shezlonat me peshqira dhe me jastëk? I vura këto, po i kanë hap, i kanë hap, i kanë përdor. I vura. Kujdes. E di ti Liro si pastrojnë xhamat e frigoriferëve? Se ka ja ka dhënë detyrë Sara Mozës. Ça si shpik me një, laj xhamat e frigoriferit tash më ka thënë. Unë e kam bezdi shumë atë sprucon kimike, se ajo i lan shpejt, po unë atë s'e duroj dot fare. Hmm. Me gazetë më duket. Hmm? Apo të marrë një peshqir gjysëm të lagur. Moza, po me një copë të, me një copë të zakonshme dhe hiqet ai avulli, ajo gjëja që krijojnë brenda dhe mbaron muhabeti. Kemi spruca për xhama ne. Ajo do nga jashtë, kami, po unë nuk i duroj dot ato. Mbajnë shumë A mund të të ndihmoj unë? Po, ora. Mbaroj. Unë tashi duhet të shkoj kam, të mblidh kam, të merr kam thasë të zi. Si ja jep këtë, këtë avantazh Mozës? Unë s'u kam kuptuar. Sepse, sepse më qau hallin dhe është alergjike. S'u kam kuptuar ju të dyve. Edhe është alergjike ndaj... Shiko, ne kemi një lloj afeksioni, s'kemi ça i bëjmë sa. Shumë po përshtypje. Ç'ne ju ku e gjetët afeksionin ju të po, dyve? Po kur torturohesh shumë me njëri tjetrin, ngelet diçka. Unë kur trajtohet për punë dhe për të për ndihmuar dikë, unë ndihmoj. I hapur. Jam i hapur dhe kundrejt armikut, më të betuar. Avash, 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 avash. Pa ha, më t'ja bëjmë qejfin tani. Jo, po Moza do të ndihmoj ti me Mozin? Moza s'ka pa spektaklin me ponin sot që kam bërë unë, se do ishe shkrirë. Kam parë më që hec janë dhe i bëjshe po, me vrapje. Po aty ke skena e pe, aty ke skena? Po, bukur ishe shumë. Kërcente mbi skenë. Po, për zotin e lirë, na ke marrë gjithë vëmendjen, domethënë, sot dita ka qenë e jotja. Se janë një duar të Se mbarove këtë? Jo. Po përpiqem ta mbaroj, kështu që mund ta përdorësh. Mund ta përdorësh. Nuk e di më. Je i frikshëm i lirë, ke një fantazi të paparë për të marrë vëmendjen. Ajo ndodhi krejt rastësisht. Ko, dhe ajo vallja që ti mendove që s'u realizu mbrëm, ajo u Ajo ishte e bukur, ajo ishte e bukur. U realizu, ajo, se u bë figura. Shtym, Jo, jo, po, figura u bë. Ajo figura u bë. Ti pate një tre që ulje, po, tamam si... Pra, figurën e bëri ky, se aq ishte, sa të bëj jo, po, figurën. Nëse Liri kishte në mend ta çonte deri në fund me që bëhet që u Po, ulë dhe hypën njëri ke barku kështu gjërash. Kur do veshësh një fustan galaje? Kush të ma sjellin? Gala kështu të jesh gala fare. Do të të zhys për zotin, Na ka marrë molli për gala, na ka marrë molli për gala. Këtë e kam shumë bezdi. Po vetëm për gala ama. Banalitetin e kam shumë shumë tmerr. Gala dhe gala, gala. Me temë ballo me maska. O Bora! Ba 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 ça do ishte. Imagjino po të ishte ballo me maska. Ça do ishte një ballo me maska te galaja. Do ishte. Do ishte perlë. Do kishin vënë maska të gjithë. Po moza, Dhe pelerina të zeza. Zeza. Mund të jetë mund të jetë double face. Mund të mund të jetë eyes wide shut. Mund të jetë double face. Zez dhe të kuqe. Futi një splash! Me maska. Me maska, nga një moment i shikon gjithë kështu të zez, trak kthehen bëhen kuq në sekondë. Ça maske për shumë, ça maske mund kishte për shumë të themi, ku di unë, moza. Moza. Ta degradosh, puthe. Po! Mo, me dhënë maska të të ishto që kena e. S'e di, nuk e di, hajde ta, hajde ta zgjidhim. O do përdorim maskat që kemi, ose do vëmë poezinë. Kujdes mikrofonin. Shka tha, shka që vesim pe shka tha, Se si ka për gjo. Ta kërcet ajo. Ta jep mullarin për akullore. Ma, atëherë, Moza, mund, Mozës mund t'i shkonte maska e Desdemonës. Aha. Të pëlqen? Po, këta se, se kam pa, ta shoh. Po, historinë ja njef, apo jo, Desdemonës. O, Gresa, di ça thash për ty? Gresa ta jep mullarin për akullore. Vallaj mira bo, ta jep mullarin për akullore. Kjo do të thotë që Gresa veç mullar mund t'japi. Thash mbrëm. Kjo do të thotë që Gresa veç mullar mund t'japi. Po pse s'është i keq mullari thuj? Ke sanë për gjithë vitin. Me, me mullarin po majmë stallën. Ke sanë për gjithë vitin i thuj. Paske buzëkuqin shumë bukur sot. Duhet bëj shege. Shumë, shumë e ndjeshme për lopët. I kam shumë qef. Po prandaj ta tha dhe Moza. Desdemona. Po, Të pëlqen Desdemona apo Çirçe? Ça dush ti re? Çirçe, Çirçe. Si ta kesh qefin? Çirçe se kur çohesh në këmbë, dëgjo më kujton fiks atë filmin me Uliksin versioni i parë. Ua, mami, ça më ka gjetur, do laj xhamat, më dhemb barku, Sara, më dhemb barku. Nuk i laj do dhëmb barku, për kokën mami më dhemb barku. Ulu se t'u fry fustani nga mbrapa. S'ka gjë. Atë thash barin, Po. edhe plerat, edhe xhamat. Po, moj mami mua më dhemb shumë barku, Sara, më dhemb shumë barku. E, fiks sekretare partie është e Sara, rregullo mikrofonin. Nuk më la të gëzoj asgjë, as Adin s'e gëzova dot sot, se Hajde s'më la. moza, e di që ja del. Nuk më la fare. Jepi një leckë të fshirë çadrat. Ua, xhamat e frigoriferit, mo. Po, lumi, seriozisht e keti. Ua, moj mami më dhemb barku, Sara, më dhemb barku. Ja Romiri shkon tek Dua shkon doktor tek të viziton lojtarja e në tij e raport 6 ditë, preferuar si Gresa. Blerina. Do t'i laj pas, s'kam Atje e ka menjen, atje e paske menjen. Ça? Romiri, Jam shumë e Romiri, aty e pas, diskriminuar, aty e ka ato. menjen te lojtarja e tij e preferuar. Ka u. Blerina? Romiri thot Liri vajti ke lojtarja e tij e preferuar te Blerina. E preferuar, e preferuar. Anci para me, mos më përmendi Është, fare. është edhe një dyshe tjetër që zbulua mbrëm darkë që do shko shumë larg me ata të dy. Po ti Pyetja shif, ishte- pyetja ti ishte shif me kë kë do doje të shoqërohesh e ç'a bën shpëtoje. ti e. Po pra, kë doja të shpëtoje, dy shokët e tu. Po, ata do doja të shpëtoje. Visi Soni që e kanë shokët e tu. Po. Dakor, edhe unë po të them do shko shumë larg. Ti shikon me kë shoqërohesh Se, dëgjo, vetë. një, një, një fjalë e urtë popullore, thot, zgjidhi shokët më të mirë se vetja. Të të them me cilin... Jo, jo, zgjidhi shokët më të mirë se vetja. Ashtu. Edhe në base kështu kemi bërë. I dashur. Ti që ke shok. E. As ti se thu. Just... Së ndjej veten as pak mirë. Falem për ty. Çudi. Dhe se do flas me Sarin, sepse... Ha? Do flas pak me Sarin, sepse... E vure këtë, nisi? Po, e vuna dhe herë. Okej. Sepse ideja është që unë kam tre punë, okej, edhe me mshtu punë tjera, vetëm se e din që unë jam mirë me te, edhe nuk ja kthej. Po, unë një gjë nuk ka dua të pëlqy di. hiq. Blerina. Blerina tha nuk jam me pjata. Ma, tha. Jo ma, tha, nuk kam, jo, nuk jam me pjata. Tha, si më si me pjata, i tha, më kështu ka kanë fillim. Po pra, ajo kështu e la. Ja, unë po marrej këtu edhe po i ke flas pak me Sarën. Kemi gjë Sara për të aty bërë. E bëre ulën- frigoriferin. Po, po, e kalova, i lash kalim. Sara e ulën aty në shezlon. E unë të vetëm të, të baj një diçka që nuk përket mu. E po, këtë gjë duhet ta bënte... Kë ka lënë të lepujt? Uh, atë hup pak. Atë hup pak busohen. Edhe i kara për shkurt. Ajtë se Indrin e kam tamin. S'më thot gjo. S'ka kuptu që nuk është krejt kështu. Indrit ka shok, don fort, respekton. Po nuk duhet më përfitu. Se po përfitove, u pik me Indri. Si që sa po ndodhi. Po thuaja. Po, rëmë Thuaja që- se mos ndoshta i ka... Se ka mbajt mend. Jo, jo. Po majtë mend, ta ka dhejën që ka për punë. Do është mira për shkurt. E shto, ku je mirë, me tanë, e hanë. Prita marrë një çik atë që ka bërë atë schedule-in, se dua të shoh kush është ku. Shtëpia, Qa? Guzhina, Guzhina, Pastrim, Vanessa dhe Blerina. Për një sekundë tu, të trasën bërë. Prit, ku je ti? Ti ke në dark. Po, ti shpinë e ke në dark. Vini dhe Indri, këtë do me thënë tavolinën. Vetëm tavolinën, po. se më ka thënë ajo mu. Atëherë. Dhe frigoriferin, do ta bajnë me qetishet e pjatët, do ta bajnë Blerina. Okej, po duhet ja thot këtë gjën Blerinës. I ta thras pak i sekund. Sara! Sara! Vanessa. Atëherë, Sara, ideja është kjo. Hmm. Na duhet me respektu fjalën që kena dhanë. Po. Edhe në këtë moment që më dhe mu këtë detyrë, ne s'po e respektojmë. Okej. Okej? Unë nuk jam absolutisht aty. Okej. Okej, aty tjetër, aty është dikush tjetër që është se sa po lexu me Vanessa me Blerinën. Jo, pra, Blerinën e kam lënë te xhamat, te xhamat e gjithë shtëpisë. Okej, Sara, atëherë ideja është kjo. Është, është, ai, si e ka emrin, Bujari. Okej, atëherë. Me Vanessa.